Spak Bërisot të ditur se ish kryeministri Sali Berisha ka kryer korrupsion pasiv në bashkëpunim me Jamar Bër Maltezin, bashortin e vajzës së tij, ndërsa ka ndërmarrë veprime konkrete në miratime ligjesh dhe aktesh në ligjore për t'i përshtatur sipas nevojave të 5 familjeve pronare në kompleksin sportiv Partizani, ku përfitues ishte drejt për drejtë edhe dhëndri i tij. Spak theksoi në njoftimin publik se si kryeministër Sali Berisha kreu veprime aktive në kontrole administrative për të ushtruar presion dhe dha urdhra konkrete përfundimin e procedurave të privatizimit në favor në mes të tjerëve edhe të Maltezit, bashortin e vajzës tij. Po ashtu Spak deklaroi se ish kryeministri Berisha kreu veprime aktive për të vendosur në dispozicion të Maltezit struktura të ndryshme të administratës shtetërore për realizimin e procesit të privatizimit të pronës shtetërore. Por zoti Berisha i hodhi poshtë akuzasit pa baza, duke i cilësuar si sulme politike nga kryeministri Edi Rama. Lidhur me këto akuza deklaroj qynëkrye se janë absolutisht pa asnjë bazë dhe sulme të ulta të mirëfillta politike të Edi Ramës dhe jo vetëm atij. Spak ka akuzuar ndërkohë një seri zyrtarës të lartë të qeverisë socialiste, si ish zvendës kryeministrin Arben Ametaj, deputet dhe ish ministra dhe ish zvendës ministra, ndaj të cilve kryeministri Edi Rama është distancuar duke u shprehur se gjithkush duhet përballet vetëm me drejtësinë dhe se Partia Socialiste nuk është zyrë avokatie askujt. Në mbledhjet e partisë së tij, zoti Rama ka vërejtur se Spak po ngre akuza vetëm ndaj zyrtarëve socialist dhe nuk po akuzonte për asnjë çështje ish qeveritar të Partisë Demokratike. Megjithatë, ai ka theksuar se Spak dhe organet e reja të gjyqësorit shqiptar janë fryti një reforme të suksesshme në sistemin e drejtësisë. Lidhur me çështjen e kompleksit Partizani, Spak arrestoi mbrëmë në aeroportin e Rinasit Jamar Bër Maltezi, ndërsa Sali Berisha dhe Fatmir Bektashi janë ndaluar të udhëtojnë në shtetin dhe detyrohen të paraqiten në policinë gjyqësore. Gjykata e posaçme shkallës parë për korrupsion dhe krimin organizuar në Tiranë vendosi nën sekuestro preventive 16 pasuritë paluajtshme të Maltezit, 6 llogaritë të tij bankare si dhe kuotat e kapitalit themeltar të tij në 3 shoqëri. Maltezi dyshohet se ka kryer korrupsion pasiv në bashkëpunim me vjerin e tij Sali Berisha, duke shfrytzuar pushtetin e tij si kryeministër, duke përfituar nga privatizimi i terreneve dhe objekteve sportive, ndryshimi i destinacionit nga zona sportive në zonë banimi, si dhe shumat konsiderueshme në cilësinë e investuesit nga shoqëria Homeplan, pa investuar tek jo e fundit, përfitimet marra para se të deklarohej si bashkortak në këtë shoqëri. Për Zërin e Amerikës, Ileriana Golli, Tiranë.